Shqipëria po mbyll një vit të jetë vështirë ekonomik pas goditjes së dy krizave të njëpasnjëshme. Ajo e tërmetit të nëntorit të vitit kaluar dhe pandemia e Covid-19 e cila vijon. Kjo situat ka sjell parashikime të qeverisë, të fondit monetar ndërkombëtar dhe të bankës botërore për një rritje ekonomike që varion afërsisht nga -6 në -9%, nga 4% që ishte parashikuar në vitin 2020. Rritja ekonomike në buxhetin e vitit 2021 parashikohet me 5.5%, ndërsa pritshmëritë e fondit monetar ndërkombëtar janë 4%. Është një buxhet i cili duket që nuk është realist. Ka të ardhurat fryra, shpenzime të fryra, sidomos investime të fryra. Pra në vitin 2021, qeveria ka parashikuar nivelin më të mirë të mbledhjes të ardhurat atimore në historinë e tranzicionit, 30 vjetë. Gjë që nuk ndodh në një periudhë normale dhe jo më në periudhë krize. Të ardhurat parashikohet të rriten me 10% krahasuar me 2020-ën, me një peshë me 18.3% në prodhimin e brendshëm bruto, duke ruajtur një mesatare të viteve të fundit. Ekspertët thonë se krizat i përkeqësojnë treguesit ekonomik, ndërsa qeveria mendon se përmes nismave fiskale, të cilat ulin disa detyrime për biznesin e vogël që përbën rreth 90% të totalit të bizneseve, do të çlirojë në konsum afërsisht 50 milion dollar. Optimizmi i qeverisë mbështetet edhe në ruajtjen e nivelit të investimeve, në uljen e informalitetit apo dhe në shtyrjen e pagesës prej 45 milion dollarësh për kontratat e partneriteteve publike-private për të ardhmen, që përbën rreth 1/3 e detyrimit vjetor të qeverisë për këto kontrata. Ne projektojmë buxhete në bazë të kalkulimeve tona dhe të disa parakushteve. Masat e marra mund të nxisin konsumin vitit tjetër. Tam investimet publike nuk kundërpren këtë vit, investimet publike vitit tjetër shkojnë në 121 miliard lek. Është 7.2% e produktit brendshëm bruto niveli i investimeve publike vitin tjetër. Në rindërtim, në infrastrukturë dhe sigurisht, të gjitha këto do të përkthehen në rritje ekonomike sepse do të rritet edhe punësimi, do të rritet edhe konsumi. Eksperti Ardian Civici vlerëson pozitivisht disa aspekte të buxhetit për vitin e ardhshëm, si rritjen e buxhetit për arsimin dhe shëndetësinë, synimin për të ulur borxhin publik nga 80.1 në 78.6%, por shpreh shqetësim se disa elementë në buxhet lidhen me zgjedhjet e pritshme politike të 25 prillit. Në Shqipëri është bërë traditë që gjithmonë në vitet elektorale kanë qenë vite që nuk kanë rezultuar pozitive për ekonominë, dhe nga ana tjetër politika shqiptare i përdor sidomos instrumentin e taksave si element elektoral për të joshur kategoritë ndryshme sociale apo biznesi. Mendoj që dhe këtë vit ky fenomen është evidentuar. Zyrtarët i mohojnë zërat kritik se buxheti optimist lidhet me qëllime elektorale dhe thonë se politikat e uljes së taksave apo të rritjes së pagave duke veçuar ato me 40% për personelin shëndetësor apo dyfishimin e ndihmës ekonomike janë vijimi politikave të mëhershme. E megjithatë, ekspertët janë kritik. Dhe të krijohet ideja sikur mund të kemi një shoqëri pa taksa. Dhe kjo politikë taksash që propozojnë të dyja palët, si opozita ashtu edhe qeveria, nuk ka asnjë mundësie e cila të mbijetojë në afatgjatë. Jam i bindur që edhe opozita dhe qeveria, ku çdo që të vinë pushtet në prill 2021, do të duhet të rishikojë këto premtime taksash dhe të ndryshojë përsëri. Fondi monetar ndërkombëtar ka qenë mjaft i rezervuar në parashikimet për vitin e ardhshëm dhe kërkon kujdes nga qeveria nëse borxhi publik rritet në 88% nga 80.1 që pritet të jetë në fund të këtij viti. Ministri i Financave Anila Denaj nuk shpreh shqetësim për këtë skenar të FMN-s. Është vërtet. Kjo do të ishte një skenar i cili nuk do të duhet të aprovojnë parlament. Por nuk do të shkojë një skenar i tillë. Nëse të ardhmë nuk materializohen, ne të kthehemi dhe rishikojmë të ardhmë siç e kemi bërë këtë vit. Ngrim shpenzimet, realokojmë PPP-t, bllokojmë disa shpenzime në infrastrukturë, çdo gjë do të shtyhet, por ne nuk do të rrezikojmë rritje borxhi dhe mungesë likuiditeti. Por ekspertët kanë pikpyetje për një buxhet të hartuar në kushte të vështira ekonomike, kur kriza e Covid-19 vijon dhe pasojat e tërmetit kanë lënë një faturë mbi 1 miliard euro. Ajo që edhe shumë ekspertë tjerë kanë vënë në dukje, është një buxhet pa skenare alternativ, në sensin që mund të presim edhe në janar dhe në shkurt ngjarje të tjera dhe mund të jemi detyruar që duke filluar që në 3 muajin e parë të kalojmë në rishikime të buxhetit. Pandemia e Covid-19 në Shqipëri është në pikun e saj. Infektimet janë shtuar, numri i viktimave është rritur 3 herë në krahasim me muajt e verës. A rrezikon ekonomia shqiptare një mbyllje të dytë pas asaj në pranverë dhe a bën pjesë kjo në skenarët e qeverisë? Një mbyllje tjetër totale do të ishte një skenar shumë i vështirë për të gestionuar. Si qytetare që jetoj përdit në këtë vend, mendoj që kujdesi
edhe nga situata e rritjes infeksioneve është shtuar, dalja e vaksinës në disa vende, nisma që ka marrë qeveria shqiptare për të marrë atë pjesë që ka si angazhim, janë masa të cilat besojnë që do të ulin infeksionet, por mbi të gjitha do të ulin dhe rrezikun për mbylljen e plotë ekonomisë. Pavarësisht gjithë skenarëve të pritshëm për vitin 2021, një gjë është e sigurt që Shqipëria po mbyll një nga vitet më të vështira me një rritje ekonomike -6%, që është më e ulta pas vitit 1997 kur ishte -10%. Projekti buxhetor ambicioz i qeverisë për rimëkëmbjen e ekonomisë dhe rritjen e saj me 5.5% shihet me skepticizëm nga ekspertët që parashikojnë një rimëkëmbje në rastin më të mirë pas 2 apo 4 viteve. Për zërin e Amerikës, Mimosa Picari, Tiranë.